Kryeministri Hollandës Mark Rutte është prerur se vendi i tij dhe Danimarka do të japin Ukrainës një numër të paspecifikuar avionësh luftarak F-16, sapo të përmbushen kushtet e miratimit zyrtar nga SBA të transferimit të këtyre mjeteve në Ukrainë. Zotimi që Rutte dha gjatë një vizite që zhvilloi së bashku me presidentin Volodymyr Zelensky në një bazë ajrore holandeze, është edhe premtimi i parë real për dërgimin e avionëve të tillë në Ukrainë. Ai vjen disa ditë pasi SBA dha dakordsinë e saj që Holanda dhe Danimarka ti dorëzonin Kievit avionët në fjalë. Prej kohësh Ukraina ka kërkuar që ndërkombëtarët i japin F-16 avion që prodhohen nga SBA në mënyrë që të mbrohet nga Rusia, ndërkohë që një gjë e tillë të realizohet duhet që administrata amerikane të miratojë transferimin e këtyre mjeteve nga vendet që i zotrojnë. Washingtoni ishte skeptik në këtë drejtim deri në muajin maj, kur presidenti Joe Biden mbështeti mbajtjen e programeve ku do të trajnoheshin pilotët Ukrainas për avion të tillë. F-16 janë avion luftarak të projektuar fillimisht në vitet 1970, hynë në qarkullim në 1979 dhe janë përdorur nga forcat ajrore amerikane veçanërisht në luftën e Irakut dhe ato të Afganistanit.